حي على الفلاح. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Falëndrojmë Allahun e madhruar të bareke ve teala dhe bim salavat në pejgamberin sallallahu aleyhi ve sellem dhe mbi shokët e tij dhe mbi të gjithat atë të cilët i ndjekon dhe pasojnë rrugën e tyre deri në ditën e gjykimit. Pastaj para vetes kemi një mori, një numër të ajeteve dhe të haditheve të pejgamberit aleyhi salatu ve selam, të cilat flasin për rëndësin e madhe që e ka friga dajnë të madhe të Allah Azza wa Jall. Dhe se muslimant nuk bënd të jenë se kurse të tjerët, se kurse ju muslimant. Jetë atyre do të ndryshoj. Do të kenë parasysh lartë madhërinë e Zotit. Ditën e gjykimit, llogari dhanin para Allahut nesër, xhenetin, xhehenamin dhe kështu me radhë. Për atë arsye Allahu Azza wa Jall me dhjetra ajete kuranore e cek këtë parim për parimeve të shariatit, për parimeve të imanit të akides. Me dashtë Allahun shumë, me shpresu të Allahu shumë, por dhe me pas frikë për Allahut shumë. Në anën tjetër, e cekë se kjo, dukuri ka qenë edhe cilësi, ka qenë dukurie pejgamberve, veqorijme të cilën janë cilësuar pejgamber të Zotit. Njerëz me të dashur të Allahut Azza wa Jall, të cilët më shumë të kanë dashur të Zotin, por më shumë të ju kanë friksuar Allahut. Sepse këtu janë të ndërlidhura njëra me tjetrën. Ai që don Zotin shumë, edhe i friksohet shumë. Sa për elistrim ka thonë Allahu të barëke o të ala, wa ijaje farhebun, dhe mua me fërkësahni. Dhe ka thonë Allahu, inë batëshë rabbi kele shedid, dënimi zotit të ndështë i ramët. Dhe ka thonë Allahu, wa këdhalike akhdhu rabbike idha akhadha al-qura wa hiya zalima, inna akhadhahu alimun shadid. Kështu është ligji i Zotit, rregulli i tij, kur ai don me ndëshkue banorët e një fshati, një qyteti, një vend banimi. Vërtet dënimi i tij është i dhëmshëm dhe i vështirë. Inë fi dhalike le ajet li men khafa adhab el akhira. Me të vërtet në atë qka e ka cekur Allahu, pra në këta jetë për dënimet të cilat u a ka shijuar banorve të vende, banorve të ndryshum, në të ka argument të qartë, ka mostër dhe ernek li men khafa adhab el akhira, për atë që i tutë të dënimit botës tjetër. Dhalik e jomun me gjmohun lehun nas, aje është një ditë ku dhëtë të bohën të gjithë njerëzit para Zotit. O dhalik e jomun me shhud, dhe aje është ditë të dëshmuar. Wa ma në akhiruhu illa li e gjeli ma dud, dhe nuk e shtuj ma ditë vetë me gjelë të caktuar. E prejnë është e punë, caktuar ditë e kiametit,
يوم يأتي لا تكلم نفس إلا بإذنه. قدت كور دوت في نيريو ظنك دوت مونت فلات أسكش وتم لين زوتت أسمى فونك تلوين سكيدريت. فمنهم شقي وسعيد قدت كون نيرس دوت ينتلوم تورضة مير. فأما الذين شقوا ففي النار لهم فيها زفير وشهيق. Ata të cilët janë në gjehnam për të ka dënim të dhëmshëm. Çështja është tepër serioze. Në raportin e njeriu me Allahun është çështje e madhe. Andaj i meqëm dhe i mirë është që merë ërnek dhe shambull prej dënimeve të cilët i ka dërguar Allahu të popujt e mëhershëm dhe ka parasysh ditën e gjykimit. فات الله عز وجل ويحذركم الله نفسه ذا الله وترهيك يوبريتين بيلارت مدريستي وفات الله يوم يفر المرء من أخيه أدت كوريك نيريو بريفلاود بات وفي عالم ديتن كياميتت وأمه وأبيه ذايك بنانس ببابس. Në këtë dënja njeri ju bëntur me vrapë drejtë prindrëve ti, ndërsa në ditën i kiametit ikë prej tyne. O sahibë të hi vë bëni të njëjtën gja edhe pi gruas edhe femive. Likulli mër imin hum jo me idhin shënën ju gëni, sepse gjdo njeri i ka të lashët e veta që i mjaftojnë, e ka sikletin e vetë, e ka stresin e vetë, e nuk i bjen mend për askënd. Dhe ka thënë Allah azza wa jalla, ja eyuhen nasu ittaqu rabbakum, o ju njerëz tutni Allahut. Inna zalzalat as-sa'ati shay'un 'adhim, momenti kiametit është diçka shumë e madhe. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma ardat, wa tadha'u kullu dhati hamlin hamlaha, wa tara an-nasa sukara وما هم بالسكارى ولكن عذاب الله شديد. قدت كور دتا شفني سا çdo grua e cila është duke dhënë fëmijë gjithë fëmijët gjithë vet s'më në jep më. Edhe fëmiju nuk mund me pi gjithë prej stresit ma nga rkesës ma për frikës. Edhe çdo grua cila është me barë e qëtë fëmijën prej stresit madhë. Dhe i shef njerëzit ka hecën sikur se me qenë të dehur e hupin e kuj librin e tyne. Wa ma hum bisukara, por nuk janë të dehur. Wa lakin në dhabë Allah i shedid, për dënimi Zotit është i vështirë. Kjo ajet ka të bëj me fillimin e ditës e kiametit. Para se me vdek, para se me shkatru njerëzit, para se me orinjallën botën tjetër. Por, quhet ditë e kiametit sepse fillën moment e kiametit. O në fikha fësurë, فَفَزِّعَ مَنْ فِي السَّمَوَاتِ وَمَنْ فِي الْأَرْضِ إِلَّا مَنْ شَاءَ اللَّهُ. Kur të frihet buris për herë të parë, فَفَزِّعَ, edhe friksohen shumë ata që janë në qiej edhe ata që janë në tokë. Kur i frihet buris për herë të parë edhe të mërrohen njerëzit, janë këtu momente shumë të vështira që i cekë Allahu në surët al-Hajj. Dhe shumë ajete dhe hadithe tjera për cilat flasin për peshen e madhe që e ka frigën dhe të madhe të Allah. Ndërsa për haditheve gjithashtu ka thonë pejgamberi alayhi salatu wa salam, i mblidhe njëriut në barkin e nanës vetë
فيلن مكريون يريو كتر ضدت بيكت راشد جاكوت باستاي كتر ضدت سني بيك نتصوب ميشي باستاي كتر ضدت فازات يتر تريت dhe mas 120 ditë dërgon Allahu me laqen dhe i afryn shpirtin dhe urdhëron e ashenën katër fjali, katër gjëra, katër fjalë. I ashenën rrezkun e tina, e gjelin e tij, amelin e tij, rrezkun, e gjelin, amelin, punën. Dhe së katërt e shekijun av Said, a është i lumtur, a është i mirë. I lumtur i mirë, i bia është qafera muslimon, i bia është në rrugë të Allahut, apo do t'jetë në rrugë dreqit. A do t'i shërbej gjenetit vetë, a do t'i shërbej gjehnamit atje. Sa të gjallë. Kjo realiteti shekija Said, i lumtur i mirë, e nuk është i lumtur i mirë për qëllim ai që ka para apo nuk ka, ai që është ndosht tjetër i smut, ai që fakarat tjetër i pasun, e jo. Për i lumtur dhe i mirë në realitet është ai cili është musliman dhe jeton me la ilaha illallah, dhe ai cili nuk është musliman dhe nuk jeton me la ilaha illallah. Pastaj vazhdon hadithi kjo pjesë e parës për interesën e këtu. Thot pashat që nuk ka tjetër për postina, pashat madhe në Allah. Ka dikush prej jush o ju njerëz, i cili punon në punë gjenetit dere sa mës tjetë mës ti dhe mës gjenetit vetëm sa një kuti, sa një pjesë dorës ka që. E pastaj i del libri për para, pra ta e ka cik me heret që më nalë që i shenohet, më, sa të është bartnanës, për i shenohet edhe hale pa kërë pa u kriju. I del libri për para ka dere Allah, se Zotë ka ditë ku ka më shkukë. Edhe punon me amele, me veprat e gjehnemit edhe futët në gjehnem. Edhe ka dikush prej ushë cili punon pun të gjehnemit deri sa mës tjetë, mës ti dhe mës gjehnemit vetëm sa një dhira, sa një kuti. Edhe i del para libri, pra vije ka deri Allahot. Edhe punon amele të gjenetit edhe futët në gjennet. Ka për qëllim e këtë hadith, keni kujdes. Nëse jeni duke punu punë gjenetit, mos ja bëni vete rraf shkrejt, sëfse nuk e dini që shuvjen funi. Pra tët një fundit, dhe kërkan e fundin e mirë, sëfse nuk është argument pëse është ka punu njeri u 70 vjetë, e tjetë të 10 në rrugë të Zotit, sep nga se ka mundur që fundit i vi keq, që shpëtse kjo hadith, e me punu me punë gjehnemit, e me shku në gjehnem Allahu në ruajt. Andaj deri në frymarrën e fundit, garanci dhe siguri nuk ka. Për atarësia pejgamberi është lutur, dhe na ka porositë të lutemi, dhe duhet të lutemi që fundit na vije sa më mirë. Dhe fundit jetë me fjale la ilaha illallah, dhe veprat e mira tjenë të fundit. Ka thonë pejgamberi alayhis salatu was salam në hadith tjetër, sillet gjehnemi nesër në ditën e kiametit. Dhe më thonë nuk kasht aty, por sillet tërhiqet. Është diku tjetër. Njerëzit diku tjetër janë gjallë dhe janë dalë krejti madhe i vogël, të gjithë. Por gjehnemi silët, dhe me thonë tërhiqet, silët pranë, para tyne me pata. Dhe i ka, a i gjehnem, 70.000 vegë dhe litarë. 70.000. Dhe nëse cilin litarë nga 70.000 me laqe e tërhiqë. 70.000 vegë litarë që tërhiqet me tu. Edhe në gjithë litarë nga 70.000 me la që tërhiqë. Sa është gjehnem i madhë? E gjehnem është kriju për njerës.
Nuk është kriju për shtasë, për njerëz. Për njerëz. Në gjehnem dhe të futet, dhe të hudhet, djeli dhe hana. Që shka arë në hadith për nga mirit aleyhi sallam. Kë djel e cilë është mbi 30,000 herë me i madhës asa tokë. Futet gjenem, hudhet, edhe prap mbetet vend sa të dush për njerës. Dhe me thonë, sa është i madhë gjenemi? Sa është i madhë? Veç Allahot. E plus asaj, rritët. Allah në ruajt prej ti, ja Rabbel Alemin. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, dënimin më të lehtë në xhehenam, dënimin të lehtë me zjarr të xhehenamit në ditën e kiametit, e ka një njeri i cili në shputa të kombëve ka gaca, por prej vapës sikletit të madh i vlojnë trut, i vlen trunë, dhe i me ndonë se nuk ka njeri në gjehnemit cile ka dënimi në më të randë se sak. Në realitet, kjo ka dënimi në më të lehtë. Allahu alem, por qëllimi është për Ebu Talibin, të anëpse nuk është cekur në hadith, sepse ka hadith tjetër që aje ka dënimi në më të lehtë. Nuk është për rëndësi kush është personi, për më rëndësi këtu është sikleti dhe vujtja e madhe. Edhe logjik është kjo punë edhe në këtë dynja, se lemu në botën tjetër. Edhe në këtë dynja njëri të mja imponu, apo mja lidhë një gacë për kame, apo mja imponu me majtë në dorë, e me sos dorën, i duke se kështë këtë dynja në këtë hjekë ma shumë. Atjerë njës tjërë, do shta ka që hjekin ma shumë. E për gjenem nuk diskutohet se tjërë të hjekin ma shumë. Ka thonë pejgamber aleyhi salatu wa salam, hadith tjetër. Ka për njëzës të gjenemi, zjarë të gjenemit, e rogë deri të shputat e kamën nuk i shkanë ma naltë. Dhe ka për njëzës të gjenemi, e rogë deri në gojë, e përfshinë, e djegë, ma naltë nuk shkanë. Dhe ka për njerëzve që gjehnemi rogderin bel, dhe ka për njerëzve që gjehnemi e mlen krejt. Më varë së shprej, më katëve, derin fët, dika në mlen dhe kështu më rath. Ka thonë alehi salatu o selam, për ditën e kiametit, për atë ditë fështirë, njerëzit që ndrojnë, kur dalin për vorëve tyne, për Allahot Azze u Gjell, edhe i kaplen vapë madhe, edhe ndjerës shumë, sa që ndjerës derin vesh, derin fët, e mbloj njëri u njërës. A që në siklet madhë që është njëri u. Dhe ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam në një fjalim që ja ka marrë sahabëve, që thotë, nëse nuk dëgjua si fjalimi kur në jetën tëm. E pjesa të fjalimi ka qenë, me ditë ju njeri atë që me ditë ju njerëz atë që ka dijun, do të kishë keshur pak, e do të kishë kajtur shumë. E kur tha pejgamberi kështu, po thot e nesë sahab të pejgamberit aleyhi salatu o selam, im lunë ftyrat e veta, edhe janë nesën e pëkajnë, në gjami. Sepse kuptun që puna është shumë serioze, dhe sa ta që ka nuk e dim, është shumë. E ata që e dim, që jemi informuar, është
Po edhe për ata që jemi informuar në përmjet Koranit dhe Sunetit, është pastaj pikë pyetje sa mund ta perceptojmë. Dhe sa mund ta imagjinojmë në mënyrë që ta kuptojmë tamam se çka na pret. Çka na pret e që për neve krejt është të mësheft. Se është gajb. E nuk e dim që ka bënë Zoti me neve. Ka thonë Alehi Salatu o Selam. O afrohet djeli njerëzve në ditën e kiametit. Dere sa mëst jetë mëst tyne dhe mëst ti sa një milë. Sa një milë, mili thojnë arabisht 1500 kilometra, metra, dhe më thojnë kilometre e gjysë, mbi kokat të tyne, por mili thojnë arabisht edhe atyne që i linë vesht. Dhe më thonë shumë pak mbi kokat të tyne. E pas të i thotë, e njerëzit janë në sikletë madhat ditë kiametit, i ka ploj njerëz si mbas ameleve dhe veprave që i kanë bënë këtë dynja. Ka prej tyre që njerëz që ka plojnë derin, derin zakt kamës, ka prej tyre derin goj, e ka prej tyre që i ka plojnë deri në fët, dhe ka prej tyre që mbushen krejt me njerëz prej sikletit madhë të ditës e kiametit. Njëherë sahabët kanë qenë pejgamberin alayhi salatu wa salam, thotë Ebu Hurere, dhe përderisa ishëm me te, e ndëgjuam diçka ku bën tak, sikur se kur bjen diçka poshtë dikon në vend. E pejgamberi tha, çka ishte kjo që e ndëgjuat? Tha, nuk e dim ja Rasulullah. Allahu dhe pejgamberi ti e din. Atër pejgamberi tha, kjo që e ndëgju të tlak, kjo është një guri, e cili është hudhur në gjehnem, që 70 vite, e tash mritin fund të gjehnemit. Dhe ju e ndëgju të, u amën se zëtëm e ndëgju e, zhurmën e ati guri që ranë fund gjehnem. 70 vjetë me ratë të poshtë, panalë, për me pejsnaltit, për me prek poshtë fundën e gjenemit. Sa është i thella i gjenem nësë është 70 vjetë më ra? Dhe këtë kje thellësi e ti, pas të edhe kje aje gjenësi, dhe më thonë këtë kje madhësi e gjenemit, është për njerës. është për njerës. Me mushu njerëzit, me mush me njerëz. Allahu në ruajt. E ka thonë alejhi salatu wa selam, nuk ka njëri për jush, e që Allahu nuk do t'i flet balum bal, pa përkëthys. Por kjo balum bal nuk do thot që e shef Zotin, por Allahu afra në afra. Edhe a i shikon e të djathët, edhe që ka me këtyr, pun që i ka bon. Shikon të majtë që me këqyrë pun që i ka ba. Të hujat nuk të vinë të ti, veç pun të tua që i ke ba. Edhe të dëshpëron atan, e dëshpëron kitan. Këqyrë për para është e gjëhnemin, i cili po e pretë. E thamë se gjëhnemi vjen ditë kja mjetit dhe shufin krejt njerëzit që janë në vendë mahsharë. Andethet pejgamberi alayhi salatu wassalam, fattaqu an-nara walau bi shiqqi tamratin, pra tut një xhehenamit, qoftë edhe me një gjysmë hurme. Tut një xhehenamit. O shara tut një dënimit të Allahut me xhehenam. Ke frikë Allah. Ke frikë Allah se me xhehenam kemi u ballafaqum. O in minkum illa waridu, asë që ka thonë Allahu. Nuk ka kush prej jush që nuk do ta shef xhehenamin me sy.
E nuk e dim pastaj kur ta shofim A jem për atyre që kalojmë siratën E kalojmë gjehnemin Apo jem për atyre që tërhiqëm Poshtën gjehnemin Nuk e dim Pra të arsye pa thot me dhe minimumi Të që zotit Të që gjehnemit Të që dënimit Allahut Qoftë edhe me një gjysëm hur me Gjysëm hurën Ndashtu një gjysëm hurën për me dha sadak Skema shumë Po ndashtu që me gjysëm hurën Mësja ha haram Kërkuj mësja mërë pa drejt Mësja bëzëllëm Qysh dush mërë Pra mësja asë gjysë punt E këqia të liga sepse Mund është mja pa Shërën shumë Dhe ka thonë Alehi Salatu o Selam Nuk mund dhe të robi zotit me i leviz Asë një kam, asë një hapara në ditën e kiametit Për dere sa mës të pyytet për jetën e ti Ku e ka hargju Për dijen e tina Që ka bonimet e qia dha zot Për pasurin e ti Ka hemur Ku e hargjaj Dhe për trupin e ti Ku e plake atë trup Që ka veproj me jetën e ti Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wassalam Qysh me jetu në i lumtun Qysh më knaq Kurse Israfili e ka kapë borin e ndorë E qëtë dorën në nëvesh Edhe për pretë kur për ordhërohet për i zotit Për me frisurit boris Qysh më knaqën Pra për shdo moment ka mundësi me bo kiamet E me dek E me dalë për Allah Kje e erdhëran sahabëve shumë kur e tha pejgamberi kështu Dhe ta tha një Resulullah që ka me bo Që ka me than, që ka me vepru Tha thuni hasbën Allahu u anje me lë vakil Hasbën Allah u anje me lë vakil Ka thonë pejgamberi aleyhi salatu o selam Ajë cili friksohet Punon Përgaditet E ajë cili përgaditet Më rinat jem shnësh e mirë Kuja kam si Pra nuk ka bëllë që më tut Edhe mës më përgadit Për me qeni sigur Ndaj që ati momentit fështir Së ose për këtë dënja Të nëse tu të është së në mërinë një vend shëndë është e mirë, i mërë të gjitha masat dhe përgaditësh. Edhe mërinë shëndë është e mirë. Në këtë dynja. Dhe duke marë masat, hapat e duhur, a i shkana tjedhe edhe qafiri. Në hanë naltë, edhe prapë shohët poshtë, Apo me mija metra pisë në altit shuhet në parashut Dhe shumë sen e tjera Që janë të frikshme, por i ka marrë masat Dhe është kam rrish në shemir Edhe të në mëslima në situ të shahiretit Merri masat parandaluse Dhe cili merri masat hapat preventive I merri gjitha masat e mundshme Arrin vendin e duhur atje E pas të e thët Aleyhi salatu wa salam Ela inë selat Allahi galje Mali Allahot është shumë ishtrajt E mali Allahot është gjenneti E mali Allahot është gjenneti Andaj punoni Për gjennet O ju muslimon E mos punoni Për gjehnem Allahu në ruajt për gjehnemit Ja Rabbel Alemin E në bëhë për atyre cilët e kanë frikë Allahun dhe ruhën për i harameve.
e pe punët liga tjera tëna, e përnojnë të punët mira, me të cilat Allahu është të knaqën. Allahumma amin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Realizoi studio produksioni Krenaria në Prishtinë. Allahu akbar fawqa kayfi.